Jemi kthyer në studio, do të flasim për zgjedhjet lokale në Maqedoninë të Veriut për raundin e parë të tyre, pasi shumë prej komunave shkojnë në raundin e dytë të zgjedhjeve. Kemi parë se koalicioni Vlen ka deklaruar fitore Bince në këto zgjedhje, madje ka theksuar se ky rezultat i tyre ka legjitimuar edhe bashkëqeverisjen me VMRO-DPMNE. Nga ana tjetër, në një komunë në Maqedoninë të Veriut që asnjëherë nuk fitoi nga shqiptarët, është fituar nga kandidati i AKI-s udhëhequr nga Ali Ahmeti, por këtu ndodhi ajo çfarë të gjithë i shqetësoheshin. Dy partitë maqedonase, ajo e qeverisë dhe opozitës, u bën bashkë kundër kandidatit shqiptar, duke dërguar në komisionin zgjedhor një ankesë, jo për herë të parë. Krerët e koalicioni qeveritar dhe ati opozitar kanë diskutuar së bashku për të ardhmen e Maqedonisë, duke u munduar të përjashtojnë në këtë mënyrë nga fati i vendit shqiptarët. Do të flasim për këtë në vijim, do të flasim edhe për rezultatin e AKI-s, koalicionit të shqiptarëve në Maqedoninë të Veriut. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Arbër Ademin, nënkryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe zëdhënës i fushatës elektorale. Zotja Ademi, mirëmëngjes, faleminderit shumë që jemi ne. Mirëmëngjes, është kënaqësi, faleminderit për ftesën. I keni quajtur këto zgjedhje si një farë referendumi, duke marrë parasysh edhe atë çfarë ndodhi me koalicionin qeverisës, ku sipas jush partia që nuk fitoi zgjedhjet apo koalicioni në radhët e shqiptarëve u bë pjesë e qeverisë ndryshe nga ç'ishte tradita apo çfarë duhet të ndodhte. A u realizua ky referendum, edhe pse ka shumë komuna që shkojnë në zgjedhje sërish në balotazh? Pra, në që se marrë me parasysh votën kombëtare, votën në nivel nacional, sigurisht se referendumi u realizu. Për një vit e gjysmë, Esmeralda, ne jemi në 3 cikle të ndryshme zgjedhore, përfshirë ato zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare vitin e kaluar, dhe zgjedhjet lokale të së dielës, edhe se u konfirmua legitimiteti në nivel kombëtar për Aleancën Kombëtare për Integrim. Në që si referohemi votave nga zgjedhjet lokale, ne qartazi do të konstatojmë se mbi 23.000 vota në nivel kombëtar, në rrafsh kombëtar, janë në favor të Aleancës Kombëtare për Integrim. Po dhe për kryetar komunash në nivel kombëtar kemi mbi 21.000 vota më tepër, duke mos llogaritur komunat ku oponentët tanë nuk kanë patur fare kandidat. Pra, në që si llogarisim edhe ato, diferenca është edhe më e madhe, mirë po nuk po i llogarisim bashkitë ku ata nuk kanë patur kandidat. Në që si referohemi këshillave komunal, këshillave bashkiak, 160 me 120 në favor të AKI-s është rezultati, dhe e fundit krejtësisht, në qoftë të dielën ne do të kishim zgjedhje parlamentare, numri i mandateve për deputet do të ishte 20 me 15 në favor të Aleancës Kombëtare për Integrim, që është një dallim më i madh se sa sot ekziston i dal nga zgjedhjet parlamentare të vitit 2024. Sigurisht se ne çfarë do rezultati që të marrim, do të jemi të pakënaqur, gjithmonë tentojmë që të përmirësohemi, gjithmonë tentojmë që të shënojmë rezultate më të mira, mirë po këto janë rregullat e demokracisë, edhe me një vot më tepër, e lëre më me 23.000 vota më tepër për vot partijake kam fjalën, na bën fitues dhe se shqiptarët rezistuan. Kjo na bën krenar në vendin tonë, pse shqiptarët rezistuan, për arsye se kemi patur një ndërhyrje brutale, edhe për s'ka ndërhyrjes brutale të aparatit shtetëror me trysni, presione, shantazhe, me asfalt elektoral, me bekatonizim të natës, me punime infrastrukturore pa plan, edhe shpeshherë nuk dihej dhe nuk dihet ende se kush është një investitori në rrugicat caktuara, në lagjet të caktuara, duke ndërruar madje edhe një ditë përpara zgjedhjeve dhe dyert e hyrjeve në ndërtesa për të blerë vota në mënyrë masive, shqiptarët rezistuan.
kundrejt një ndërhyrje të këtillë brutale, abuzimi institucional. Po, zotëria Ademi, duket se Çajiri dhe Tetova ishin dy betejat, po them të paktën të proklamuara, edhe për shkak të garës që u zhvillua në Çajir nga zëvendës kryeministri dhe nga ai që e ka drejtuar për 3 mandate, edhe si pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim, Izet Mexhiti, dhe nga një funksionar i lartë i Bashkimit Demokratik për Integrim si Bujar Osmani. Në rezultatet, edhe pse Tetova duhet ta kujtoj dhe këto po i bëj për të kujtuar audiencën tonë, shikuesit tonë, që do shkojnë në balotazh, pati një epërsi të kandidatit të Vlenit. Pas këtyre të dyjave, pati një deklarat nga ana e Vlenit që tregonte se me këto të dyja u legjitimua bashkëqeverisja e Vlenit me VMRO-n, dhe se madje shkuan duke thënë se Ali Ahmetin e nxorën në pension. Do më thonë qendrat urbane në Maqedoni nuk është vetëm Çajiri, nuk është vetëm Tetova, për shembull në Gostivar që është shumë afër Tetovës dhe në rrafshin e Pollogut bie edhe Gostivarit, dallimi është shumë i madh mes nesh dhe atyre. Pra bëhet fjalë për 16.000 sa me 3.000 sa vota në bashkinë e Gostivarit. Në Kërçov, që gjithashtu është qendër urbane, ne në balotazh fare nuk jemi me Vlenin, po jemi me VMRO DPMN-n. Në Strug, në balotazh nuk jemi me Vlenin, po jemi me kandidatin e pavarur i cili mbështetet nga VMRO DPMN. Pra, po flas për qendra urbane të cilët karakterizojnë vendbanimet kryesore shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Në Kumanov, për 58 vota, sa nuk shënuam histori që të hyjmë në balotazh, një kandidat shqiptar për herë të parë të hyje në balotazh. Ndërsa Qershiza mbi tort është vetë fitoria Aleancës Kombëtare për Integrim në Çashk, që është një nga 3 komunat me territorin më të madh në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ku shqiptarët për herë të parë do drejtojnë këtë bashki, dhe kjo është falë politikave largpamëse, agjendës kombëtare të kryetarit Ahmeti që i bën krenar dhe që shqiptarët i bën që të jenë zot në shtëpinë e vet. Kështu që po është e vërtet këto ju që po thoni për në Çajir, është mbyllur gara në Çajir, në Tetov nuk është mbyllur gara, do të kemi balotazh, është në një epërsi të lehtë kandidatin prej oponentëve tanë politik. Megjithatë, në garë ka më tepër bashki dhe vetë bashkia e Tetovës është në balotazh dhe nuk është mbyllur asgjë. Andaj. Edhe nuk mundet legitimiteti e Esmeralda të fitohet me 2 bashki. Ja fituam në këto 2 bashki dhe ja u legjitimuan ajo çka nuk mund të legjitimohet, për arsye se edhe në momentin që po flasim, ata prap nuk e kanë legitimitetin. Në njërin anë ata flasin se këto zgjedhje janë zgjedhje lokale dhe s'ka fare të bëjë me politikat nacionale, me pushtetin qendror, e në anën tjetër, po të fitojmë këto 2 bashki, jemi legjitim dhe legjitimohen qëndrimet tona që fare nuk mund askush t'i legjitimoj. Prandaj ne, në këto rrethana, jemi konzistent dhe kërkojmë që të shkojmë në zgjedhjet parakohshme parlamentare. Nëse qytetarët kanë legjitimuar politikat e tyre jo parimore dhe antikombëtare, atëherë le ta kthejmë mandatin tek qytetarët. Përsëri qytetarët le të përcaktojnë, le ta shprehin vullnetin e tyre në zgjedhje nacionale, në zgjedhjet përgjithshme parlamentare. Dhe le të shohim se kush ka legitimitetin, dhe ai që e ka legitimitetin sigurisht se duhet i përfaqësojë shqiptarët. Unë nuk po them se BDI duhet me çdo kusht të jetë pjesë e pushtetit. Unë po them se me çdo kusht duhet të jetë fituesi shqiptar. Humb kuptimi sepse shqiptarët duhet të garojnë në qoftë se partia fituese maqedonase zgjedh shqiptarët e saj. E kuptoj, po si përcaktohet përfaqësuesi më i madh i shqiptarëve, sepse gjatë zgjedhjeve të përgjithshme
Vleni ju akuzoi se ju nuk ishit vota të pastra shqiptare, pra sepse në koalicionin tuaj kishte edhe komunitetet të tjera. Nga ana tjetër, sot Vlen thot kemi legitimitetin, edhe pse dihet se ka qenë në koalicion dhe VMRO DPMN-ja nuk ishte kandidat, as në Çajir, as në Tetov, po them në këto të dyja, dhe e quan legjitime përfaqësimin e shqiptarëve pavarësisht se kanë dhe vota maqedonase. Pra si ndahet kush ka dhe kush s'ka votat shqiptarëve, kush përfaqëson shqiptarët në shumicë për të bërë pjesë e qeverisjes? Situata është shumë e qartë, por ata i ikin kësaj përballjeje. Edhe në zgjedhjet parlamentare në të gjitha bashkitë ku shqiptarët janë me shumicë, mbështetja e popullit ishte për Aleancën Kombëtare për Integrim. Po edhe tani, për këshillet bashkiak, aty maten partitë politike, për arsye se secila parti politike garon me listën e saj të këshilltarëve bashkiak. Edhe aty nuk ka mundësi askush të ikë edhe t'i bishtroj garës, të bëjë ndonjë hile. Dhe aty shihet qartë se mbi 23.000 vota në rrafshin nacional janë për Aleancën Kombëtare për Integrim. Dhe këtu nuk i ndihmojnë votët e VMRO DPMN-s, as votët e qarqeve nacionaliste maqedonase për këta shqiptarë të përgdhelur, cilët përfaqësojnë listën sërbe të Vučićit. Ajo çka është lista sërbe për Vučićin, lista Vlen është për kryeministrin Mickovski. Këtu kryeministri Mickovski nuk mund t'ju del në ndihmë. Prandaj ata refuzojnë që të ketë zgjedhje parlamentare. Prandaj ata refuzojnë që të përballen me popullin në mënyrë të drejtë për drejtë, për arsye se dihet verdikti i popullit dhe këtu asnjë abuzim institucional, asnjë ndërhyrje brutale e shtetit nuk mund t'i shpëtojë dhe t'i nxjerrë fitues. Ndërsa qëndrimi ynë është parimor, po nëse ata fitojnë, le të hyjnë si fitues, për arsye se pozicionet negociuese do duhet t'i kenë më të mira në koalicionin qeverisës. E jo kështu të shndrohen në listë të zotit Mickovski, të shndrohen në degën shqiptare të VMRO-s në kampin politik shqiptar. Sot më keq se asnjëherë shqiptarët të ndjehen të papërfaqësuar, tërësisht papërfaqësuar. Kryeministri Mickovski dje gjatë fjalës së tij publike me rastin e festës shtetërore këtu në vend, edhe një herë për fat të keq i kapi përveshje publikisht, duke i thënë se ju nëse zhgënjeni votuesit maqedonas, që ata maqedonas ju bën kryetar bashkish, atëherë do të ketë reagim të fuqishëm nga ne dhe asgjë nuk do të tolerohet. Do të përfundoni, madje ju tha si Ali Ahmeti, gjëja se Ali Ahmeti tani nuk ka një rezultat, ka humbur zgjedhjet sipas tij të kohës, gjë që nuk qëndron. Pra, ne po flasim për një turp publik, për një nënçmim e përçmim publik të cilën kryeministri Mickovski u bën shqiptarëve, për arsye se një fyerje e këtillë nuk është vetëm ndaj përfaqësuesve të Vlenit. Një fyerje e këtillë është ndaj gjithë shqiptarëve. Ne prandaj u bëjmë thirrje që edhe ata mos të jenë në një situatë të këtillë ku përdit fyen publikisht, po edhe mbark kombi ynë, populli ynë mos të sillemi në situatë të sikletshme ku ne do duhet të jemi dëshmitar të këtyre fyerjeve të cilët u bën kryeministri Mickovski çdo ditë. E kuptoj. Po, dua të ndalesha pak tek VMRO DPMN dhe LSDM, duket se po e gjejnë shumë mirë gjuhën e përbashkët, pas një takimi që bën dy liderët e dy subjekteve për zhvillim ekonomik, integrim, nuk u mor vesh se çfarë u fol në atë takim. Kam përshtypjen radh herë ndodh në Maqedoni, ku nuk janë dhe subjekte të tjera, veçanërisht shqiptarët që përbëjnë edhe 30%. Por duket se gjetën gjuhën e përbashkët dhe u bashkuan edhe kundër kandidatit shqiptar në Çashk. Pra duket se të dy ato subjekte, sa herë është fjala përballë shqiptarëve, gjejnë shumë mirë gjuhën e përbashkët. Ndërkohë që shqiptarët duket se nuk e gjejnë asnjëherë gjuhën e përbashkët kundër, po them kundër në thonjza, maqedonasve apo për të mbrojtur interesat e tyre.
Esmeralda ne kemi folur shpesh herë, prej vitit 2022, në fund të vitit 2022, kemi paraqitur parambar opinionit për një takim të shektë mes dy partive politike maqedonase, VMRO dhe PMN atëherë ishte opozitare, me ndërmjetësim të oligarkisë nacionaliste maqedonase, të shqetësuar gjoja se shqiptarët po a marrin shtetin, arritën që t'i ulin në një tryez dy partit maqedonase në mënyrë për mbështetje reciproke mes tyre për të defakturizuar shqiptarët, për arsye se sipas tyre, tërkohës sipas tyre, shqiptarët po a marrin shtetin. Në atë kohë ne kishim ministrin punëve të jashtme, ministrin e financave, ministrin e arsimit, ministrin e ekonomisë, ministrin e ambientit jetësor, pra gjysma e qeverisë ishte me përfaqësues shqiptar, prej 20 ministrave dhe 10 ministra, e që kulmoi pastaj edhe me kryeministrin e parë shqiptar të Maqedonisë. Edhe ne me kohë kemi ndarë me opinionin se bëhet fjalë për një mbështetje reciproke ku partia jo fituese maqedonase do ta mbështesë partinë fituese maqedonase në mënyrë që BDI-n, Bashkimin Demokratik për Integrim dhe Ali Ahmetin ta varrosin politikisht për arsye se e keqja e vendit dhe shtetit sipas tyre është Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe prej asaj kohe deri më sot e kemi në realizim me sipër këtë plan të menduar mirë për dobësim, marginalizim dhe kontroll të shqiptarëve, qysh atëherë, domethënë po flasim 2 vite para zgjedhjeve parlamentare, është planifikuar që Bashkimi Demokratik për Integrim mos tjetë pjesë e vendimarrjes, edhe nëse i fiton zgjedhjet, edhe nëse shqiptarët e mbështesin, do duhet të mbetet në opozitë, do duhet që të fragmentarizohet, përçahet, të dobësohet, dhe se në pozita duhet të jenë shqiptarë të ndershëm sipas konceptit të Miloševićit me Raman Morinën, Saido Bajramovićin, Ali Shukrin, Sinan Hasanin e gjithë të tjerët, të cilët asnjëherë nuk e kishin legitimitetin e shqiptarëve, megjithse ishin ato pozita për arsye se ishin shqiptarë, mirë po shqiptarë të ndershëm sipas standardeve pra të Miloševićit. Dhe kur e kthehemi sot edhe në retrospektivë analizojmë, shohim në realizim sipër të këtij plani. Mirë po ky është një eksperiment i rrezikshëm. Paramendoni, ky eksperiment nuk i ka rezistuar as Jugosllavisë, nuk ka dhënë rezultate as në kohën e Jugosllavisë, e cila ka qenë shumë më e fuqishme si ekonomikisht, ushtarakisht, në gjitha aspektet, e lere më në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Prandaj ata të cilët mendojnë të realizojnë planet këtilla, në radhë të parë i bëjnë dëm vetë popullit të tyre, i bëjnë vetë dëm shtetit për arsye se nuk ka gjasë në diçka e tillë të realizohet. Sigurisht se ne do të kemi vështirësi, sigurisht se ne do të kemi sfida, mirë po një plan të tillë shqiptarët nuk mund ta kapërdinë dhe nuk mund të realizohet, edhe në fund ditës, në instancë të fundit do t'i bëjnë dëm popullit të vetë. Mirë, duket se Ristea Miskovski her pas here hedh nga një ide për zgjedhje të parakoshme, e hodhi gjatë kohës së fushatës, se tha i duhet një mandat i plot për programin e tij, e ka hedhur prapë gjatë fjalimit dje si një lloj kërcënimi, po them, ndaj opozitës, se mund të realizohet dëshira për zgjedhje të parakoshme, ndërkohë vazhdon të jetë në një presion të madh të Bashkimit Evropian për ngecjen. Maqedonia e Veriut ka ngecur në procesin e integrimit, ndryshe nga vendet e tjera, nuk po bën asnjë progres. Mendon se po planifikon me të vërtet shkuarin në zgjedhje të parakoshme, ndoshta do i duhet një mandat i plot për të ndryshuar dhe kushtetutën pastaj se po ne gabë për një vit e gjysë jemi fatkeqësisht në vend numëro, madje kemi bërë hapa mbrapa, kemi hapur temat pa nevojshme si me fqinjët tanë jugor, pra me Greqinë, me Bullgarinë, ashtu kemi bërë hapa mbrapa.
me Bashkimin Evropian mos të flasë nuk e kemi kryer asnjë nga ata detyrën parsorë që kishte të bënte edhe ka të bëjë me ndryshimet kushtetuese. Pra, asnjë rezultat, as në planin ndërkombëtar, as në planin e brendshëm. E vetmja kartë që cila i ka mbetur në dorë kryeministit të vendit është kjo retorika nacionaliste se ja këtyre të UÇK-s unë ua tregoj vendin dhe shqiptarëve ua tregoj vendin duke shpërfillur vullnetin e tyre. Pra, shikoni, jemi në një situatë kur edhe protokollet të cilat janë të nënshkruara nga Maqedonia dhe Bullgaria mes nesh, mes dy vendeve, sot nga këto qarqe janë vendosur në agjendën e gjykatës kushtetuese për të vlerësuar edhe kushtetutshmërinë e këtyre protokolleve. Prandaj, jo që po bëjmë hapa përpara në drejtim të përmbushjes së detyrimeve të cilat rrjedhin nga korniza negociuese me Bashkimin Evropian, por jemi të bërë hapa mbrapa në drejtim të tensionimit të situatës e cila e kemi provu, jo që nuk e kemi provuar, e kemi provuar me Greqinë për 11 vite. Dhe në fund çka, 11 vite ua kemi rrëmbyer ardhmërinë qytetarëve tanë, qofshin shqiptar, qofshin maqedonas, qofshin turq, qofshin rom, e çfarëdo qofshin që jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Të njëjtën, kjo është një déjà vu, është një film i shkuar, është një libër i lexuar tashmë, e njëjta po përsëritet tani, gjitha këto eksperimente dihet se fundin si e kanë, po fatkeqësia është se ne si qytetarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut po duhet që të përjetojmë të njëjtat gjëra në lëkurën tonë, ndërsa si subjekt politik serioz gjithmonë ngrisim alarmin që ngritet vetdia kolektive për të mos u bërë pjesë e këtyre tamtameve ta quaj folklorike, nacionaliste, gjoja për të mbrojtur interes të caktuar kombëtar, ndërsa në të vërtet këta janë dëmtuesit më të mëdhenj të interesit shtetëror dhe interesit kombëtar të kombit të cilët përfaqësojnë. Sa shanse ka që shqiptarët të bëhen bashkë në ato komuna ku përballë në balotazh do të kenë kandidat maqedonas? Për shembull në komunën e Kërçovës, ku ne kemi kundër kandidat nga VMRO DPMNE, koalicioni vlen dje ka dalë me kumtesë, mund ta lexoni kumtesën e tyre publike për opinionin, që bëjnë me dije se nuk do e mbështesin kandidatin shqiptar. Pra kur keni të bëjnë me njerëz të shitur, të cilët janë në peng të marrë nga kryeministri Mickoski, ju nuk mund të prisni diçka tjetër. Mirë po, populli nuk do t'i ndëgjoj. Sigurisht se ata votët nuk i kanë në xhep. Dhe se pavarësisht thirrjeve të tyre që më Kërçova sërish të udhëhiqet nga një kuadër nga VMRO DPMNE, unë besoj se kjo nuk do të kalon. Ndërsa kjo pyetje sa i përket neve, se nea do t'i mbështesim kandidatët shqiptarë atje ku garojnë me të tjerët, kjo absolutisht nuk duhet parashtrohet madje për ne. Ne jemi parti kombëtare. Edhe nëse këta janë të Vlenit? Po janë të Vlenit, po pavarësisht janë shqiptarë, dhe ne në këtë drejtim do i mbështesim ata, megjithëse nuk ekziston për hir të vërtetës një vendim. Sot kemi kryesi qendrore, zoti Ahmeti sot ka konvokuar kryesinë e qendrore të Bashkimit Demokratik. Në fakt do ju pyesja edhe për këtë, se duket se kjo ka tërhequr gjithë vëmendjen, ndoshta edhe për shkak se zoti Ahmeti ka qenë i heshtur gjatë këtyre ditëve në mediat në Maqedoni, duket se kjo është lajmi më i rëndësishëm i ditës, mbledhja juaj e kryesisë ditën e sotme. Ja, zoti Ali Ahmeti është në takimet e tij të vazhdueshme në realizimin e agjendës së tij të zakonshme të përditshme,
po me qëllim krijohen mjegullnaja të këtilla, ndërsa për sot ka konvokuar kryesinë qendrore të Bashkimit Demokratik për Integrim, ku të diskutohet situata aktuale në përgjithësi, pozicionimi ynë dhe mobilizimi për raundin e dytë, pas marrjes së konfirmimit të legitimitetit në nivel kombëtar, edhe komunat gjithashtu janë të rëndësishme, prandaj një mobilizim për raundin e dytë në nivelet më të lartë nevojitet. Po e di epilogun duke njohur gjenezën, duke njohur natyrën dhe njerëzit brenda Bashkimit Demokratik për Integrim, që janë njerëz të cilët kanë sakrifikuar gjithçka në jetën e tyre për çështjen kombëtare dhe se asesi nuk do të mund të jenë një shembull i vlenit ku ata fare nuk e kanë problem si në komunën e Butelit. Paramendojeni, në komunën e Butelit në garë ka qenë një Maqedonas dhe një shqiptar, dhe koalicioni vlen ka mbështetur kandidatin jo shqiptar. Për herë të parë në bazë cenzusit, ajo që ka ndodhi në Çash ka mund të ndodhë dhe në Butel. Se në bazë të cenzusit të vitit 2021, shqiptarët janë mbi 50% në komunën e Butelit, tani për herë të parë. E kuptoj. Mirë po, këta të vlenit nuk dallojnë fare. Unë shpeshherë kam thënë se po të ishte gjallë Raman Morina, do kishte zili se sa mirë u shërbejnë padronëve të tyre jo shqiptar, krahasuar me vetë atë. E kuptoj. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbare, suksese në punën që keni përpara. Faleminderit, ishte kënaqësi si gjithmonë, Esmeralda. Ditë të mbarë gjithashtu. Mirë, kryeministri Irsjan Miskovski është përgjigjur